nuk duhet vazhdoj më situata eskalim për të deeskaluar. Faktikisht, deeskalimi që ju përmëndi, është gjëja që duhet bëjnë të dyja vëndet. Deeskalimi situatës në berit të Kosovës për të ruajtur paqe dhe për të garantuar sigurin në rajonin tonë. Unë vlerësoj se dialogu është e vetëmja rrugë për të arritur normalizimin e marrëdhënieve midis dy shteteve dhe për të arritur në njohjen finale dhe padyshim respektimin e minoriteteve sipas kushtetutës së Republikës Kosovës. Gjithashtu pranoj që çdo marrëveshje e firmosur në Bruxelles, siç është edhe ajo e dakordsuar së fundi dhe anekset e ororit, janë të detyrueshme për të zbatuar nga të dyja vendet. Për ne, dialogu dhe zbatimi i planit europian të paraqitur me anekset në orë është zgjidhja për veriun e Kosovës dhe për gjithë marrëdhënien midis Kosovës dhe Serbisë.